pica de kuqe. Besmiloj Ramon Rahim. Si kjo dorkë sonte, ditë e motmotit, është dorka e Agimit edhe djali tem Arbenit. I sova na falë zoti breqetin, e blejmë shpinë e re, tashtë motmot e presim e në gjermoni me djallë e me nipa tonë. O, sa mirë! E në gjermoni e në shpitë e. Qire jetë mira, ka? E na falë zoti breqetin, e shnetën fëmijëve fëmijë tonëve, e me pas fare tonë, e breqet, e me blej shpia, e me konë mirë, e ma mirë, tash më të matë me pritë shumë ma mirë. Ërë, nëftë kila e botë kësë. Edhe Agimi më matu. Edhe... Harikoftë, edhe Agimin për pranaj më matu, me në italian, Fluella, kërë në qërije, Ishova e merë, si djetë për petë me ty gronë, motë me tri gronë. Ja, ishova e presim shumë motë e vjetë, qështu qështë da donë zamën me tonat minat e dëshamirëtë, ishova nga qonë zoti bereqetë, edhe në tona ondë, e ishova të kohë për hajrë, edhe ty, edhe neve, edhe Arbenit, edhe tombë ju kohë për hajrë Vasilica, edhe ishova i blejmë shpijat e reja e himin ta, ishova tash motë motë, Na loqit fa shupë e dikun edhe na dy me orë që aty dikun. Ja shupën, po dojë mi atë. Pa në shupë, jo, së duhurë ma shumë, veç shupën me pasë. Hajë, prona. Karben Kupër, hajë Vasilica. Të nga tjeta. I pritë shumë vjetë e shumë matët pritë shneta e në punë e mirë e ma mirë. Në thmine tu me grutone e blefë shpine, rejë. E vetonat mirë.